Sekretari General i OKB-s, Ban Ki-moon dhe shefi diplomacisë greke Venizelos mbrëmë në New York kanë biseduar për shumë çështje të hapura, në mes tjerash edhe për çështjen e emrit. Gjatë ditës së sotme, ndërmjetësuesi Nimitz do të takohet me Stefan Füle. Sipas njoftimit të shkurtër nga kabineti i Ban Ki-moonit, çështja e emrit ka qenë temë kryesore në bisedime. Bashkëbiseduesit kanë shkëmbyer mendime për perspektivën për zgjidhjen e emrit ndërmjet Greqisë dhe IRM-s, duke i përfshirë edhe rezultatet e vizitës së kaluar të ndërmjetësuesit Nimitz, thuhet në njoftim. Deri më tani nuk është njoftuar sa do të ketë takim në New York ndërmjet përfaqësuesve të Maqedonisë dhe Greqisë.